Pak zgjat me 3 muaj të tjera fatin e hetimeve për ish kryeministrin Sali Berisha, ndaj të cilit rëndojnë dyshimet për korrupsion. Gjatë seancës për informimin e gjykatës për ecurinë e hetimeve, prokurorët bën me dije se kanë marrë vendim për zgjatjen e afateve deri më datën 2 tetor 2024. Ndërkohë që avokatët e ish kryeministrit e kundërshtojnë këtë fakt, pasi sipas tyre hetimi po zvaritet qëllimisht. Afërmend, gjykata bën atë që thot Spaku, e kupton? Ata kanë marrë zgjatjen dhe duan ta mbajnë këto gjëra i Edi Rama dhe kjo Maneku, Irena. Mund t'i drejtohen atyre, nuk e di sa të gatshëm do jenë për të përgjigjur. Shoh që arsyeja është thellësisht serioze për ta. Seanca e radhës u shtypur në datë 19 korrik, për shkak se mbrojtësit ligjor kërkuan të marrin aktet e dosjes, për të cilat ju është kërkuar pagesë nga ana e SPAK. Por avokati Genci Gjokutaj solli në vëmendje të prokurorisë posaçme precedentin e ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj, i cili refuzoi pagesën dhe më vonë e siguroi në rrugë elektronike dosjen. Kolegu ka ardhur në gjykatë dhe ata i kanë vënë kusht që këto akte mund të merren kundrejt pagesës. Të mirëkuptohemi, ky nuk është problem dëshire për të mos paguar, ky është problem standardi, sepse ligji i ka ndarë shpenzimet gjyqësore në fund të gjykimit. Kanë dhe praktikën e zotit Beqa. Gjykata e lartë nga ana tjetër rrëzoi kërkesën e ish kryeministit për përjashtimin e 3 gjyqtarëve, Sokol Binaj, Sander Simoni dhe Ilir Panda nga çështja e tij. Berisha po hetohet për korrupsion pasi ka dyshime se ka favorizuar dhëndrin e tij në procedurat e privatizimit të ish kompleksit sportiv Partizani. Prej 30 vjetorit 2023, ai po mbahet nën masën e sigurisë, arrest në shtëpi.